Këto fotografi janë dëshmia më e mirë se dikur shqiptarët banonin në përqytetet e sotme, ku Shumli, Prokuple, Leskoc, Nish apo në Pallang. E këtë po dëshmojnë para faktorin ndërkëmtar dhe qeveri sërbe, një grupi historianve të komunës së Bujanosit, të cilët sot kanë hap një ekspozit me fotografi, sanxhaku i Nishit në përshekuj. Si pas organizatorve këto fotografi, paraqesin okupimin dhe dëbimin e popullsisë shqiptare nga sanxhaku i Nishit, dhe spastrimin etnik të mbi 700 vendbanimeve shqiptare. Këto dëshmi janë grumbulluar nga portali informative dhe media të ndryshme dhe ne po i prezantojmë këtu në një kronologji për këtë territor të banuar me shqiptar, ka thënë historiani Muhamet Jashari. E gjithë kjo pra neve në dha një impuls që pregatisim evenimentet të tjera të cilat sigurisht se do të nxisin kurreshjen e opinionit të mbrancën më të jashtën, në mënyrë që të shihet, të kuptohet dhe të mbahet mend e kaluara e jonë, e cila gjithsesi se mbështetet në thënie të një historian antik i cili thotë: "Ma trego të kaluarën, ta tregoj të ardhmen." Në promovimin e kësaj ekspozite ishte paralajmëruar nga organizatorët të marrin pjesë dhe përfaqësuan ndërkombëtar të ambasadave nga Beogradi, Memli Krasniqi, ministër për rinj, sport dhe kulturë në qeverinë e Kosovës, mirë po asë njëri prej tyre nuk ishte i pranishëm, përveç pjesë marshve vendor lokal dhe një përfaqësues nga Universiteti Privatit e Tovës. Kryetari Komunës e Preshevës, Rag Mustafa dhe i Bujanosit, Nagi Parifi, kam përshëndetur këtë ekspozit duke mbështetur grupin e historianve që kanë marrë iniciativ të njoftojnë opinionin për të kaluarën e shqiptarëve të Luginës, të cilet më par ishin për te teritorit tanishëm. Të cilët nuk e njofin të kaluarën, jetojnë si fëmi. Fëmiu që flen do rritët, por populli që flen do vdes. Andaj, unë shfrytëzoj rastin që historianët e komunës Bujanosit që kanë marrë këtë iniciativë, kanë pas për qëllim që opinionin e gjërë ta njoftojnë me të kaluarën e shqiptarëve dhe mund të falenderoj për punën të cilën e kanë bërë dhe qëllimi i tyre është na kujtojnë të kaluarën e shqiptarëve në këtë troje. Mirë po si pas burimeve të gazetës Express, autoritetet serbe nuk e kanë lejuar Memli Krasniqin që të vizitoj Bujanocin dhe të marë pjesë në këtë promovim. Si pas përfaqësuesit BE-s në Kosovë Samel Zhbogar, autoritetet serbe kanë ndaluar vizitën me arsyetimin se ky manifestim ishte propagandues. Ndërka që Albolena Aliti, zyrtare për lumtime shkencore pran Universitetit e Evropës Juglindore, ka thënë para të pranishmëve se kjo ekspozit flet më shumë se 100 fjalë tona, e cila argumenton dhe se na e forcë të përkulemi para të vërtetës son historike. Ekspozita që po hapet sot me këta harta flet vetë më mirë se çdo kishin folur 1000 fjalë tona. Këto argumente fotografike janë arma jonë më e drejtë që na jep forcën të përkulim edhe perëndit përpara së vërtetës son historike. Shoqata e muaxherëve për Kosovën lindore me Selin Preshev, grupin e historianëve nga Bujanoci e në rend të parë përgëzon koordinatorin e këtij projekti zotin Muhamet Jasharin për këtë iniciativë shumë të qelluar dhe me vend mbi dëbimin e shqiptarve autokton nga sanxhaku i Nishit dhe kazaja e Vranjës. Flasin vetë fotografit, pamjet, që shërojnë plakët e mehershme të historisë e cila është zhvilluar në përperiodat të ndryshme. Përveç fotografive dhe hartave të prezentuara, organizatorët përmes broshurës së shpërndar për pjesë marsit, kanë dërguar edhe fakte historike e fotografi, ku janë masakruar shqiptarët të tituluar, Komitat Sërb Masakra. Si pas fakteve të prezentuar në broshurën nga organizatorët, thua se gjatë luftërve balkanike janë vrarë e masakruar 250.000 shqiptar nga forca sërbe.